Nga inertet dhe pluri ndërtesës së shkatruar duhet ngrihet një teatër i ri i cili do të jetë si ai që u shemb. Kjo dëshirë e artistëve është formuluar në një peticion të ndërmarrë nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, me synimin e ndërtimit të objektit më të kulturës, aty ku ishte, siç ishte. Në këtë frymë nisi dhe u zhvillua protesta e tretë e artistëve, aktivistëve dhe qytetarëve të cilët kundështonin shembin e teatrit kombëtar. Thirrjet për zbardhjen e çështjes dhe vendosjes në vend të drejtësisë për mënyrën e shembjes së teatrit në të gdhirë të së dielës kanë qenë refreni i kësaj proteste. Ja treguam 53 muaj në ditë shumë të vështira, dhe e quam në një dëshmërim total të kryet e një akt terrorist. Në atë teatr, atë sheshin e bukur e quajtëm mes tonë sheshi i lirisë, sepse aty ishte ai moment kur të gjithë ne shikonim në sy njëri tjetrin, edhe a thonim të vërtetat në sy njëri tjetrit. Këtë të doja unë që të bënim të gjithë bashkë, të gjithë ata që kanë diçka për të ndruar brenda vetes, të gjithë ata që panë me sy të tyre se çfarë krimi u bë. Unë do doja drejtësin e cila në vetë të parë duhet të shprehet për krimin që u bë. Si pas Aleancës për mbrojtjen e teatrit, agresioni dhe dhuna e përdorur kundrejt artistëve dhe aktivistëve është e patolerueshme. Aleanca njoftoi se do të paraqitet përpara SPAK ditën e enjte për të nxitur hetimet rreth shëmbjes së teatrit, por dhe padive që janë bërë për këtë çështje. 1500 qytetarë kanë firmosur peticionin përgjatë protestës, ndërta dhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, si dhe kryetari i Partisë Demokratike, Luzim Basha. Ky peticion do të shpërndahet në të gjithë qytetet e vendit, por dhe në Kosovë e Maqedoninë të Veriut.